një gjë që nuk e di. Ne punojmë dopjo këtu, ju vini bëni gam gam. Ne edhe ne kemi ardhur kemi punu triple, edhe vetëm unë një njeri madje. E kam bërë edhe vetëm gjithë të. Vazhdo, Miza Cece, nuk je i para, nuk je i para prapanicë ku shkon nga ngulesh. Këtë punë ke ti, hajde se na mërzitën për vërre. Këto fjalë të mësova me ty po, unë. Po për vërre je. Me Llaka, llaka, Shkrimtaren e famshme që vetëm 5 fjalë di. Prapanicë, budallaqe, këto di. Po hajde tani. Ik moj pufkë. Ça? Pufkë. Pufkë, oh, Nisër okay. Pufkë. Një fjalë e re në repertor. Pufkë, bravo. Më pëlqen, se zakonisht moza. Vjen të bën shantazh gërr vër gërr vër. Shumë ja bën jaka. Bëjmë këto punë të tjera sa të ikin ato kukumjaçkat. Na kanë ardhur dy kukumjaçka. Po, I çoi ai beu i fshatit. Nuk të I çoi beu që të piu lopa. E po krejt, edhe publika. Vje bë shantazh. Që këta s'besojnë as në publik, e as në firmë, e as sen. Hajde more ec, sa ile. Puna ime që të pas ka mundësi, hajde se ta bëri dhe një për ty. Kry fermerja. Hajde se e bëri dhe një për ty. Je për me mjel lopën, jo kry fermerja. Hajde pastroje se e bëri dhe për ty. Ciao, çfarë bomi për muaj. Zero ke boti për mu. Hajde se e bëri lopa për ty, jo unë. Po s'dole, do e kalosh lopën, me lopën sonte. Hajde! Hajde se ka bërë për ty. Ta pastrosh, meqë do e ta pastroj vetë.